Ndërkohë, një ditë pas procesit zgjedhor, është bërë dezinfektimi të gjitha shkollave të cilat janë përdorur si qendra votimi. Nga nesër, nxënësit do të ndjekin mësimin me prani fizike. Kjo ishte zhurma që dëgjohi këtë hënë në për shkolla. Karrige dhe banka të çrregullta në për klasa ishte e gjitha, një ditë pas zgjedhjeve. Ishte stafi teknik, ai i cili u përkujdes për rregullimin e gjithë kësaj rrëmuje. Gjendemi këtu në shkollën fillore Ismail Qemali, ku dezinfektimi është kryer në orët e hershme të mëngjesit. Tani krejt çka ka mbetur janë këto mbetjet e fundit, të cilat do të largohen pas pak, edhe siç duket gjithçka është gati që nesër të fillojë procesi mësimit ashtu siç është planifikuar. Edhe shkolla Dardania ka përfunduar dezinfektimin e klasave, ashtu siç është kërkuar nga Ministria e Arsimit dhe është gati që nesër të mbahet mësimi. Punëtor teknik e kanë pastruar shkollën krejt. Çka ka ju mbeturinat ato krejt. Edhe mëse ju krye pastrimi, ju norë dhe kanë dezinfektu kompania e dezinfektimit. A është gati shkolla nesër? Gati është shkollën gjithë e gatshme është për nesër me fillu mësimi. Me qëllim të parandalimit të përhapjes së virusit COVID-19, Ministria Arsimit ditë më parë mori vendim që të gjitha ato shkolla që do të përdoren si qendra votimi, të hënën të dezinfektohen për të filluar mësimin të nesërmën. Gjatë ditës së sotme në këto shkolla, mësimi është zhvilluar online.